Qose... Arenc Myrtezani është paguar 900.000 lek në muaj një si drejtori inceneratorit të firit, po për para komisionit e timor, a ju që ditë kur dëgjoj këtë shifër. Seriosisht është roga ime në milion falen... dhe këtë? Atere, unë e falën... Një dhe konfirmo rogën time. Në liste në muajt janare e ka këtë rogë, e cila është më e larta në këtë kompani. Ndërsa në listën në muajt prill, paga e ti ka pësuar një ullje drastike, nga 900.000 në 233.000 legë. Në debati me kryetarën e komisionit, Myrtezani ka marrë për bazë pagën e muajt prilë. Edhe në këto muaj e rezulton të jetë më i paguar se presidenti i kompanis, Loran Dusha, i cili ka një pak për i 230.000 legësh. Puntorët e tjerë të kompanis që zotëron inceneratorin ka një pak normale si në kompanit të tjera në Shqipëri. Pagat jo normale egzistojnë vetëm në inceneratorin e fjerit pasi në Tiran, Ariola Kodra, administratorin inceneratorit të kërë qytetit, ka një pak për 139.000 legësh.